Një 49 vjeçar nga Librazhdi u arrestua pasi ka mashtruar një mësuese duke i marrë 10.000 euro me premtimin se do të ushtronte ndikimin e tij që ajo të merrte licencën e mësuesisë. Po ashtu ai do t'i siguronte të drejtë studimi e shtetit djalit të saj. Sipas një njoftimit policisë së Shkodrës, që ka vënë pranga Bekim Allën me banim në Librazhd, shuma monetare është marrë në muajin janar të vitit 2018. Mësuesja nga Shkodra me inicialet BP ka dhënë 6.000 euro për të marrë provimin e licencës së mësuesisë dhe 4.000 euro për të marrë një të drejtë studimi e shtetit për djalin e saj. Policia thot se është proceduar në gjendje të lirë punonjësi arsimit në drejtorinë e Tiranës me inicialet S, tek i cili Bekim Alla kishte ushtruar ndikimin e tij për t'i dhënë licencën mësueses kundrejt pagesës. S do të hetohet për veprën penale, korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike. Bashkë me të për të njëjtën vepër, po hetohet në gjendje të lirë edhe një zyrtar me inicialet BP. Operacioni policor ishte i koduar premtimi, ndërsa rezulton se i arrestuari është personi dëshuar më parë për të njëjtat vepra penale, ushtrimi ndikimit paligjshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike dhe mashtrimi. Bekim Alla, në vitin 2015, u arrestua nga policia e qarkut Elbasan për vjedhje. Asaj kohe, ai u paraqiste si administrator i një firme elektrike fiktive dhe punson të shtetas të ndryshëm në qytetin e Elbasanit, por pa i paguar ata.